Amigo? Po. E, pse s'po bën më live një mu, mëj? Po, ti po fol pa lidhje. Ti po fol. Ti po fol. Ti po fol pa lidhje. Ka, ki, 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 pse po shoh ka, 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 ki, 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 ka, ku me Kosovë. Ti tu kalu. Jure more kimja, kimja more. Jena nja, jena familje. Alo. Ka, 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 ki, ki, Po ki. që është ai? Ha, që të bo? Ten, vëllai ti, kush është ai me tyje? Ky është njoni biznesmen këne, ja kupton, në Bruxelles. Se është për që gjatë të veta, ky është numër një këtu. S'po ta thëmë se për qatë e ku si qysh. A si ptora? Kush e njeh që tu që kanë në Bruxelles e njohin dhe, është me dokumenta çdo gjë. Oj majsore, si t'ja bëjmë amanet? A bëjmë një lidhje bashk? E pret biletën edhe hajde më shiko nga afër, shpërthejmë si ti atëherë me shantanën. Se ke shkruaj ta, ka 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 ki ki ki, ky ka shaj ku ku ku, ku Kosovën. Çka ka ki ti ka ka ki me Kosovën, ka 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 ki ki ki. Ky është hajn, mos u merr me ti me këta. Ky qyri kimja. Apo din qysh ti, apo din qysh. Që më re po shoh Kosovën. Krejt Kosova për përcjell. Se e brez ma shoh Kosovën ti ka marrë me pa Barcelonën. Jam të shku me pa Barcelonën. Qa ko, mëre? Ale se bona, a kupton, bona meme, pse more ti u lidhe me këtë hajnin e Shqipënisë? Ky ka ka ki, ka ka shu, ka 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 shu ka Kosovën. Tyre kinja. Hajde më pse, hajde lidhna bashk, lidhna bashk, Qa ki, mëre? lidhna bashk. Sa i gjo Arabi, shiko është pukjonin. Ku ka si shqiptari o shpyr, ka lezet që da Arabin, shi që djali. Shi e gjykë, shi sa e krahu. Tak, ta po sot Hajde njerëz, gotë, gotë. Ha, a do lidhna bashk? Ka ka ka, Ule. Të more me këtë hajnin e Shqipënisë e lidh, ma mirë më dhe me Arapin, se sa me këtë hajn Shqipënie, ky ka ka ki ka ka Hajde, lule, lule, lule njerëz. Tyre kimja, kimja more? Salut. Lule, të të lule. E famë, mos e shqiptare. Ka bu ka fushin në më. Të të lule, të të lule. Ka po zoti rrisk, s'më dal në TikTok. Pse, as pa, na? E, a lidhna bashkë zemër? Lule, të të lule, prit mërë se jam të lyp E kene lule. ke lulet e leshit, pa lidhna me i bashkë, pa po zoti rrisk. Hej, toj, le të na bëjnë follow. E, oj malsore, ta bëjmë follower krejt 4400 vetë, do të bëj pyetje posh murrën. Se të bëj beke lop ose lopën e Pa naj pyetje pa lidhje, pa shërë. Posh, ro, posh familjen, posh notën e madhe të sonte të kadrit, a je e virgjër apo si je? Pa pyetje. Ah. Ta bëj mute se Po, më se të pyeta pa të kesh, e kam për i men. Hajde njerëz, herë tre, herë tre. A je e virgjër apo si je? Edhe në qoftë se je e virgjër, pse je? Herë tre. Qa menimi ke ti, a është e virgjër malsorja? Hej, a po fol mirë? Jo, e pyeta këtë shokun, më tha mu malsorja respekt, e tha e virgjër më dhesh, Jo, tha. s'ki nevojë me fol për moralin tem, a se hes, s'ki nevojë për fol për Vesh po sa. thoj një e virgjër. Hej, kur të Qysh ka nis ka me fol me mua e ki kujdes. O, çka ka ki, ka ka ki ti me Kosovën? Qyre vëre kinja? Ja, lidhëm zhiven. Ti kërkasu. Halo çuna, Armando, më sa Ta, ta. E, Aj, maza ma ke. E lera, faleminderit. çka ka ki ti me Kosovën? Pse më re pa bë qështu? Hajde njerëz, Jena një. naj. Ka ka ka, ki ki ki. Marsoja është dashuri, unë e du shumë marsor. On kësha gojën. Ju horëp të modët, jam në orar punës. Kam 4600 vetë, 700. A jep malsorën? Kjo ka qenë më e fashe, për i ka rofo ama. U lidh. Shta e njeh, Qëta, qëta e njeh, jo vetëm Bruxelli, po në modë njeh edhe Shqipënia grejt. Unë kam respektin më të madh për ty vetëm për atë lopën që ka thënë për Larën. Tryt Po. Zoti. Amin edhe ti. Po, e më me djali, po s'të më përnu. Amin. Po, ka pas një atë për zotin, atë një respekt. Jo të një, atë natën Flori. Ky, në motë. Shumë respekton, respekton ma pak edhe ti fjalurin. Ky e ka qerekun e, e Brukselit e ka të vetën, këtë hyrët që tu këtë ndërtesat i ka të vetën. ja ka po zoti rreskrup. Kush është që tu e njohin në mos, që fillun t'ja përnem emrin. Ta ka po zoti rres në në të përshëndet që ai. Ta ble murrën e të bje ty me gjithë shtëpi, e gjithë katonin. Po inshallah. Shtin, laki, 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 laki. Ne. O, qa ki? Hajde njerëz. Shishi më mori loje, kujdes i fund. Hej, ndëgjumë ja, kalu mirë. Iga. Po. Pse, a sa të pëlqy audienca? Pej, tash e tutje së të mbëlqy mo, se për të thonë nuk po sillesh mirë. Të Tonë. vërta unë kësha zemrë, unë du fort ju.